Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm ve ba'd. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala âlihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'd. Allahun azze ve celle falenderojmë dhe prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dërgojmë salavatet tona dhe përshëndetjet tona pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes tij, sahabëve dhe gjithë atyre që pasën rrugën e këtij pejgamberi. Mëkati i 32 El Mekas, do të thon tatim Marsi. Pra i shpikin tatime, edhe pastaj dalin dhe u marrin njerëzit tatime. Marrja e tatimeve është histori e vjetër. Edhe mbretërit, apo mbretërit e tyre kanë shumë parinë vet, edhe s'kan zgjidh njerëzit a ka, s'ka, ja kanë bë kusht me marr tatime. Në fenë islame tatimet domethënë kanë shumë domethënë pothuajse se janë në Islam ka veç zekat me dhon. Tokat të cilët janë çliruar me luftë japin haraxhin, ata pa besimtar që jetojnë në shtet Islam japin xhizjen, edhe tregtarët jo musliman që tregtojnë me shtetin Islam japin 10%. S'ka në Islam domethënë tatime, mbi tatime, në që tatim për atë, tatim për ketë, sigurim që ta imponojnë, jo, në Islam është vetëm zekati, edhe ato që i përmendëm, më thonë në raste, më thonë që janë dveçantë. Autori, punën e këtyre që marin tatime, e ka shtinë në ajetin inë në masabilo ale ledhine jedh limunë në nase, u jebune filerdi, bigajri l'hak, ulajke, lehum, adhabun, elim. Këtë ajet nëse ju kujtohet, e kemi përmend të ata që i ndërpresin rrugët, edhe u amarin njerëze pasurin, u hinna për shpia ndoshta, ose bën trazira tjera, edhe u amarin pasurin njerëzit. I shkaktojnë edhe frik, edhe u amarin pasurin. E ka përngjasku me këta. Pse se inna masabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas, do thon, këto që kanë marr këtë metodë, këtë rrugë që padrejtisht njerëzve u marrin pasurinë. Thot bi ghairi al-haq, do të kenë ulai që lehum adhabun alim, do të kenë dënim të dhëmshëm. Po këto tatime rrugore e kanë drejtë një rrugë, edhe ta në kohën ajo me të marr tatime rrugore. Edhe sa tatime ka plot, këto shtetet demokratike që kanë sistemin ekonomik, kapitalizmin, këto s'ngjien kur. Këto do të tapin gjakun me pambuk. Tatim për me tatim, tatim për me tatim, vesh marrin, s'ngjien kur. Do të thonë. E këto është para mendoni, do të thonë, ato leje që i kanë shpik këto dhe po ata edhe që punojnë, këto hin kët në atë grup. Për këtë shkak edhe nuk lejohet edhe në tatime rrugore që janë, nuk lejohet me punu. Se i shërben atyre, tatim marzë, hinë në këtë mëkat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur që e tregum atë krahasimin me zarin edhe mishin e derit, këtu e ka bën një krahasim tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur një zinaçare e ka pranu se ka bozina, edhe kanë marrë me gurzu. Edhe njëri prej sahabëve ka marrë një gurmë të madh, i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Lej atë gurin, merr një gurmë të vogël." Pse se kjo ka bën një tobe, thonë. Kjo ka bën zinë, mirë po shpendu. E ka bën një tobe, thotë "Laqad taba tawbatan law tabaha sahibu maksin la ghufira lahu." Do të thonë, kjo zinaçar thotë ka bën një tobe, një pendim, u shpendua, aq sa qaj tati marsi, ta kishë bo qatë tobe, Allah ja kishë pranu, ja kishë falë. Dhe me thonë edhe ki, tati marsi, gjuna qari madhë. Për krason për nga meri, së nasëm se, sa gjuna është me marë tatim, jo marë tatim njëzve, paguj rimën, 18% paguj. Paguj ujin, 18%. Bleje një sen, dush me paguj tatim. Shite, dush me paguj tatim. Nuk ndalën. Nuk ndalen, më thonë, në marrjen e tatimeve. Edhe krejt kjo është, më thonë, fitim dhe pa të drejt, me zullum të madh,
që e marrin dhe ushqehen me çato padrejtin që kanë bërë njerëz. Na lutim Allah subhanahu wa taala na bën prej besimtarëve që ushqehemi halal edhe na largon prej haramit, prej ndalesave të Allahut subhanahu wa taala. Elhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.